sytë e mi, një ekspozit krejtë veçantë është çelur në Galerinë Kombëtare të Arteve. 250 fëmijë nga e gjithë Shqipëria të moshës 8 deri në 14 vjeç, nëpërmjet një aparati fotografik, kanë krijuar histori nga jeta dhe bota e tyre. Të gjitha mendimet, gëzimet dhe shqetësimet e tyre janë ekspozuar në fotografitë e bëra nga vetë fëmijët. Gjithashtu, fotografitë më të mira janë përzgjedhur për kalendarin e vitit 2006. Ky projekt është një iniciativë e UNICEF-it. Ideja lindi duke parë sa fëmijë në nevojë kanë në Shqipëri dhe duke parë se zakonisht mendohet për ushqimin dhe për veshjet e tyre, ne menduam, si artistë që jemi, se ata nuk kanë vetëm nevojë për ushqim dhe për veshje, por kanë nevojë në radhë të parë dhe për edukim. Dhe duke ju dhënë nga një ideja për t'ju dhënë nga një aparat fotografik për të komunikuar drejt për drejt me publikun, arriti që të kishim mbështetjen e UNICEF-it. Në këtë aktivitet ka qenë e pranishme edhe kryetaria e parlamentit Josefina Topalli. Sigurisht që është një aktivitet ndryshe në të gjitha kuptimet, po këto është ndjesia njerëzore dhe këto do të jetë vëmendja e shoqërisë shqiptare. Ta shohësh botën përmes syve të fëmijëve edhe përmes kamerave të tyre është diçka vërtet shumë e veçantë dhe është rasti për t'u përgëzu UNICEF-i dhe të gjitha ato që e kanë projektu dhe kanë gjetur vëmendjen e tyre në zonat më të marginalizuara duke sjellë këtu fitues. Disa fëmijë që vinë nga familje të varfra, nga Tropoja, nga Kuksi, nga Delvina dhe nga Mallakastra, dhe që e gjejnë veten të suksesshëm dhe të butuar në kalendarin e UNICEF-it përmes disa fotografive që vërtet janë të shkëlqyeshme. Pas çeljes në Tiranë, kjo ekspozit do të vazhdojë udhëtimin drejt rrethëve të tjera të Shqipërisë.